Po the, me mendoje ti që ne jemi caktuar nga kjo gocë totalisht në cirkuit ndërkombëtar, në Nuk do një ta kisha tank, menduar kur. kush dhe mendoje në Kur këtë nuk do ta kisha mosh? menduar. Absolutisht jo. Jam shumë e lumtur që gjërat erdhën siç erdhën, sepse në radh parë A jam e këtë dhe... lumtur, le të themi, për jetën time private, e cila për mua, për mendimin tim, është arritja më e madhe një njeriu. Do të thonë, nëse ti arrin në jetën private të kesh një jetë të plotësuar, ashtu siç ti e dëshiron, një jetë familjare të shëndosh. Unë besoj që ky është suksesi më i madh, domethënë edhe pse gjithë sukseset që kam jetuar fatmirësisht në Gjermani edhe në Shqipëri prap nuk krahasohet me suksesin e familjes që kam krijuar. Është pasuria ime më e madhe. Por E ke që menduar ndonjëherë si mund të ishte, do të thënë tani bëjmë çike hipotetike. Çfarë Miriami do kishim ne në një rrugtim tjetër? Ku diun se ti mund të kishë njohur Albanin Po. edhe në Gjermani dhe të kishë krijuar jetën atje dhe ti të Po. vazhdoje të ishe prej lutur sa nuk e di. E mendoje ndonjë e mendon ndonjëherë një lloj tjetër Miriam? E mendoj shpeshherë dhe jam, domethënë, është shumë e qartë se si do kishe vazhduar jeta ime. Padyshim me aktivitetin në Gjermani, sepse në fakt edhe në vitet e para kur jam lidhur me Albanin, unë prezantoja tre programe televizive në Gjermani, isha pjesë e dy musicals në Gjermani, isha aktive në studio muzikore me shumë artistë të tjerë. Problemi ishte që nuk menaxhoj dot, domethënë, largësi edhe jeta private, edhe mua natyrisht më jepe në atë kohë mundësia që të isha aktive në Gjermani dhe në Shqipëri, ndërkohë që për Albanin natyrisht jeta artistike ishte e lidhur vetëm me Shqipërinë dhe pasi kaluan 2-3 vite dhe ishte goxha sforco për ne, domethënë kjo jeta midis Gjermanisë dhe Shqipërisë, menduam okay, do mundohemi të realizojmë projektet artistike në vendin ku na krijohet mundësia për të dy ne, për momentin. Këtu keni marrë vendimin pastaj që të... Këtu, po. Por që, si shtash,